Përshëndetje dhe mirë se po takohemi në edicionin më të ri të emisionit të pasdites në televizionin 21. Shpresoj që minutat në vazhdim do t'i kaloni në shoqërinë tonë sepse nuk do të bëheni pishman, nuk do të pendoheni sepse kemi rezervuar edhe sot mysafir shumë interesant për ju, tema interesante sigurisht dhe materiale interesante. Por në fillim për t'u argëtuar pak, për t'u na ngritur humori, do të dëgjojmë së bashku një këngë. Ka ardhur koha për tëftuarin apo për intervista në studio. Ta shë dini se më intervistat po i zhvillojmë drejt për drejt nga vendet të ndryshme me mysafir të ndryshëm. Në vazhdim të ta kuptoni se me kë kemi zhvilluar biset. Zotri Uka, faleminderit njerë që ndave ku të jesh me ne në këtë intervist për emisionin e pasdites pastel. Përveç doktorve, përveç policëve dhe njësia zjarfikse, jeni ata që po punoni pa pushim edhe për cilat nuk po vlejnë ato masat e izolimit. Na trego pak njëherë si po e shet gjithë këtë situatë që po ndodhë në vendin tonë. Po mirë, na si njësi territoriale kundër zjarit, faktikisht edhe në të momente të vështira për popullatën tonë dhe qytetarët tonë, do të them, jemi pranë qytetarëve në çdo moment. Do të them që jemi në dispozicion të qytetarëve 24 orë, vetëm me vetëm të gjendemi pranë qytetarëve tonë në këto momente të vështira. Neve përposa aktiviteteve profesionale që i kemi ndaj qytetarëve tonë, nga zjarët, vërshimet, aksidentit e komunikacionit, ja që edhe u gjendemi edhe në këto rrethana, apo në sistem në këtë gjendjet e jashtëzakonshme ku u shfaq në gjithë globin kjo smundje e koronavirusit, që po munduemi në çdo aspekt të japim maksimumin tonë në ndimes të qytetarëve të Tetovës. Kështu që në kuadër të shtabit të krizës që u formua në pranë komunës së Tetovës, edhe ne jemi pjesëmarrës në atë shtab ku nga ne kërkohet çdo punë, çdo punë dhe çdo obligim të kryhet, detyrat që i marim nga ai shtab. Si për shembull, kemi dalë që nga ditët e para, nga formimi i shtabit të komunës së Tetovës, shtabit të krizës, kemi marë detyra që të bëjmë me automjetet tona, pasi që komuna e Tetovës lëshoi të gjitha kapacitetet që posedon dhe ka, kemi dalë ne që të bëjmë larjen e rrugëve, si dhe dezinfektimin e po aty në rrugëve. Kështu që ja kemi arrit që brenda natës që t'i kalojmë këtë rrugë, t'i lajmë dhe një herit edhe të bëjmë dezinfektimin e tyre me një substancë natrium hiperklorit dhe dezintal. Para se të kalojmë të dezinfektimit, shkojmë kështu hap pas hapi. E përmendëm fillim thashë shumica e njerëzve janë të izoluar, shumica e personave janë të izoluar, ata që kanë fëmijë deri në moshën 10 vjeçare janë prindërit, pra janë edhe të liruar nga puna, po kjo nuk i prek zjarfikësit, policët, doktorët e kështu me radhë. Më thoni pak, a është gjatë orari juaj i punës, tashmë prej se ka nis pandemia edhe në vendin tonë, prej se ka të infektuar edhe në vendin tonë. Unë e di se disa ditë me radhë nuk keni punuar pa pushim. Na thoni pak një herë rreth kësaj. Po mirë, kur është në pyetje, është e vërtetë ajo. Kur është në pyetje qytetari, neve edhe për ata faktikisht edhe jemi si të formuar si shpëtimtar apo si njësi territoriale kundër zjarrit apo për shpëtimin e njerëzve. Përpos që përmendet edhe policët, mjekët, jemi në dispozicion të qytetarëve tanë. Dhe
nuk kursehemi as pak me që normal, edhe neve na prek, sikur që prek kjo smundje e paraqitur tash në gjithë globin, duhet të thënë që është smundje shumë e rrezikshme, kështu që mundohemi sado kudo të jemi pranë qytetarve, si ne, si policët, që të jemi në bijen e partë të linjes kundër këtij virusi famkeq, edhe virus të keq. Duhet të them që jemi në dispozicion të qytetarëve. Po, për çdo gjë. Po, kjo se keni punuar me orar më të zgjatur tash. Po? Apo më dëgjon? Po. Po them, a do me thonë kjo se keni punuar me orar më të zgjatur, keni punuar më shumë tash, kësaj periudhe? Po, shikni, ne kemi punuar me orar më të gjatë dhe do punojmë dhe do vazhdojmë, se atë kemi për obligim ndaj qytetarëve tonë, kështu që jemi të përgatitur shumë për të gjendë qytetarëve tanë pranë, me që jemi në një qytet mjaftë të madhë, qytet i dytë apo i tretë me masësi ose me popullat më të madhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut, kështu që jemi duke mbajt sa mundemi dhe jemi duke dhënë maksimumin, kështu nga ana jonë, kështu që kjo po tregon deri tash edhe rezultati që në Tetovë nuk kemi paraqitje të personave të infektuar apo të prekur nga korona virusi apo COVID-19. Mendoj dhe vazhdojmë ne në atë linjë apo në atë rrugë që sa më larg këtij virusit të rrim dhe të mbrojmë qytetarët tanë. Po, për fatë të mirë, në Tetovë ende nuk ka asnjë të infektuar me COVID-19. Po tregom për mendje dezinfektimin. Para se dilni në terren ju si njësi zjarfikse e Tetovës, a keni pasur ndonjë trajnim të posaçëm apo këto trajnime i keni kaluar kohë më parë? Po. Sa i përket dezinfektimit dhe dezinfektimit, neve kemi bërë këtë, edhe kemi bërë trajnime, por edhe brenda kësaj kohë të shkurt, kemi marrë këshilla edhe nga njerëz kompetent, se si të reagohet dhe si të përdoren ata substancat, kështu që nuk e kemi probleme që jemi të një institucion i ekipuar, dhe kemi se faktikisht gjithmonë gjendja apo mbrojtja e të punësuarve është në rend të parë, kështu që gjithmonë jemi të mbrojtur me tesha mbrojtëse, ne si me maska, me doreza mbrojtëse dhe me pajisje tjera, dhe kështu që mund të them që në komunën e Tetovës, për rreth në gjithë rrugët e komunës së Tetovës, kemi bërë edhe deratizimin e jashtëzakonshëm preventiv për asgjësimin e brezve dhe dëmtuzve të tjerë, pasaj kemi bërë edhe dezinfektimin e objekteve jashtë si përfaqet e hapura të objekteve si oborin e stacionit ton këtu në njësin ton, oborin e SPB-s apo policis dhe shumë objekte tjera të shkollave, ku mundemi atje na kemi. Faktikisht jemi në çdo cep të komunës së Tetovës, vetëm për të ndihmuar në ndaljen apo në parandalimin e paraqitjes koronavirusit.
pasaj keni bër edhe dezinfektimin e universiteteve me që i përmendat edhe shkollat. Kur keni nisë, atë kujtohet sa, kur keni nisë me dezinfektim, me procesin e dezinfektimit? Ta shë dim se kanë kaluar diku rreth 4 javë nga paraqitja e rastit parë në Maqedoninë e Veriut nga COVID-19. A ju kujtohet sa se kur është sjell vendim që të dezinfektuen rrugët dhe objektet? Kemi hyrë në për disa vende të cilat neve i dim se ku është edhe si, janë edhe si burim të shfaqjes bakterë, të viruseve apo asgjësimin e bakterive që kemi bënë me anë të dezinfektimit, ku tu vlen të theksohet që vendi në të cilin të ashtu quajtur kontenjer të mblesit e mbeturinave, vendet, në ato vende në për qytet, neve kemi bërë totalisht dezinfektimin e vendeve të kontenjereve në për gjithë qytetin, që mos të na paraqitet, vetëm mos na paraqitet virusi korona 19. Këtu mund të them edhe në vazhdën e aktiviteteve tona preventive nga dita e nesërme nga ana e komunës Tetovës, pasi që u mor vendim, duke ju falënderu edhe kryetares së komunës së Tetovës, që në ditën e nesërme neve si njësi territoriale kundër zjarrit do të pajisemi edhe me 12 veçmave i kemi porositur dhe në çdo moment i presim të na vinë 12 pompa motorike, të cilat pompa do t'i marrim ne me vete ekipet tona dhe do të bëjmë dezinfektimin e rrugicave ku automjetet tona nuk mund të depërtojnë. Kështu që gjithë shka do bëjmë në parandalimin e paraqitjes së koronavirusit. Besoj kjo është vendosur në seancën e sot, me ju keni pasur një mbledhje sot, apo me shtabin e krizës në komunë? Neve sot kishim mbledhje, ku çdo të martë i kemi mbledhjet koordinative pra të shtabit të emergjencës apo shtabit të krizës të formuar enkas për këtë situatë nga COVID-19, kështu që u prunë disa vendime që të gjitha vendimet sot që u prunë në kuadër të shtabit, ato edhe do të respektohen normal, duke i respektuar edhe rekomandimet e organeve kompetente të qeverisë, të pushtetit qendror, kështu që bartim edhe vendimet këto që merren në pushtetin lokal apo në shtabin e krizës pranë komunës së Tetovës, do t'i përcjellim dhe do t'i zbatojmë në tërësi në komunën e Tetovës. A është sjellë edhe ndonjë detyrim tjetër shtesë për juve si njësi zjarfikse? Apo ju qëndroni me atë që jeni në gatishmëri për zjarre edhe për dezinfektimin e rrugëve? Po, sot kemi mbajt një mbledhje të rregullt, të cilat mbledhje pranë shtabit të krizave të formuar enkas për këtë nga situata e tashme me virus në korona, dhe ku na si obligim dhe detyr në kuadër të shtabit morëm që të vazhdojmë në kontinuitet, të vazhdojmë me punët të cilat i kemi bërë, duke larë rrugët nuk do ndalemi, dhe duke bërë dezinfektimin e të gjitha pjesëve të qytetit të Tetovës, po pse edhe jo në malsin e sharit të hymë edhe në për fshatra, duke bërë dezinfektimin e objekteve si dhe rrugve. Kështu që përpos punës dhe obligimeve që kemi kundër zjarreve dhe aksidenteve apo gjithë shka që ndodhë
këtu në komunën e Tetovës, këtë detyre kemi marë vetëm e vetëm të jemi pranë qytetarëve në këto ditë të vështira, nga paraqitja e koronavirusit. Po ju pyes se edhe parës ju pyet apo nuk e di sa më kuptuat, a ju kujtohet kur nisë të dezinfektoni rrugët, kur sjelli komuna vendim që të dezinfektuar rrugët dhe objektet? Pra kanë kaluar dikur rreth një muaj që kur është paraqitur rasti i parë në vendin toni një zonje të infektuar me COVID-19. Kur keni nisur për afërsisht, sigurisht se ndoshta saktë nuk ju kujtohet të bëni dezinfektimin e rrugëve dhe objekteve? Është interesant, po pa ndoshta është edhe ky është rezultati që në Tetovë nuk kemi ende ndonjë person apo ndonjë qytetar i ynë me të del pozitiv me koronavirusin. Kjo është kemi hyrë në javën e tretë që ne jemi jashtë dhe ku bëjmë non-stop apele tek qytetarët tanë që të respektojnë rekomandimet dhe detyrat që vinë nga pushteti qendror, që të rrim brenda, se neve jemi jashtë për ata. Qytetarët tanë vetëm letë rahatohen, letë rrim të qetë, pa panik, të kujdesen dhe të rrim pa panik në shtëpitë e tyre me të dashurit e tyre. Faktikisht, ne jemi për ata që rrim jashtë. Dhe ne do mundohemi që maksimumin të japim qytetarët tanë të jenë të sigurt. Sa i përket paraqitjes këtij virusi. Thash, kjo është java e tretë që e gjithë njësia territoriale kundër zjarrit, si dhe pjesëtarët tjerë të institucioneve relevante në kuadër të komunës, e të cilët marrin pjesë në koordinime, të gjithë janë të mobilizuar, vetëm e vetëm qytetarët tanë t'i kemi të sigurt. Si mjekët, si policët, ashtu edhe ne jemi jashtë vetëm për qytetarët tanë. E vlerësojmë këtë sigurisht edhe unë si qytetare, besoj edhe shikusit. A mund në thuash pak edhe për atë përbërjen që përmban uji, apo qëfar është ajo me të cilën i dezinfektoni rrugët dhe objektet brenda dhe jashtë në komunën e Tetovës? Është një substancë e cila përzihet me ujë. Neve që posedojmë automjetet speciale për kundër zjarit, që e dim se sa duhet të përzihet ajo substancë me ujë, kështu që nuk është e dëmshme për njerëzit, vetëm se bën dezinfektimin e rrugëve dhe objekteve. Brenda në për objekte nuk hymë, brenda në brendësi të hapësirave të objekteve nuk hymë, vetëm oborret si dhe rrugët. Edhe ju thash ceka pak më parë që kemi bërë deratizimin e jashtëzakonshëm preventiv për azgjësimin e brezve dhe dëmtuzve të tjerë në për këta të them rrugët ku janë edhe kanalizimet e ndryshme. Kështu që ne do vazhdojmë në të gjitha këto aktivitete bën në kuadër të shtabit të krizës pranë komunës Tetovës dhe të njëjtë do të vazhdojnë edhe më tutje që të jemi sa më pranë qytetarëve tanë në këto ditë të vështira. Edhe një pyetje tjetër, me që qytetarët tash po qëndrojnë në izolim, janë nëpër shtëpi, a ka më pak raste të zjarreve cilat paraqiten nëpër banesa, nëpër shtëpi, po edhe objekte tjera? Çka keni bërë në këtë periudhë? Jo, është interesant se derisa po luftojmë, neve kemi një luftë me koronavirusin, zjarret nuk ndalen. Kemi paraqitje të zjarreve të cilët paraqiten në komunën tonë, komunën e Tetovës,
me që përpos komunës së Tetovës, neve si njësi teritoriale kundër zjarit dhe shpëtimit të njerëzve, neve mbulojmë edhe 5 komuna tjera rurale, që ja që kemi obligim edhe 5 komuna tjera ti mbulojmë dhe të kryjmë obligimet edhe ndaj atyre 5 komunave. Kështu që zjarë po na paraqiten, por fatmirësisht, do të thoja fatmirësisht, me që nuk kemi viktima dhe të lënduar, vetëm zjarë me humbje materiale. Kështu që ja dalim edhe zjarët i azgjësojmë apo i lokalizojmë, por në anën tjetër jemi edhe me në luft me këtë sëmundjen e paraqitur koronavirusit. Hulumtimet sigurisht zjarëve, shkaktarëve të zjarët i bën policia, e dim. Mirë po ju si një si zjarëfikse, si zjarëfikës, a këti mund të vëreni ndo një shkaktar më shpesh se pse vjen deri te zjarët, sidomos në këtë periudhë tani? Po, neve si njësi territoriale kundër zjarë, duke ju falemenderu shumë mediumeve, si ata elektronike dhe të shtypura dhe rjeteve sociale, no, jemi pandër prer non stop të them, bëjmë apele deri tek qytetarët tanë të jenë sa më të kujdesshëm, sugjerojmë, këshillojmë në paraqitjen e zjarëve, faktikisht tash edhe kur jemi në prag të stinës së pranverës, mos të ndezin zjarë në për sipërfaqet të hapura, me që në kohë të fundit tash në paraqiten edhe zjarë në pyje, në bujqit, duke mbledhur ata mbetjet që kanë mbetë në për fusha e ara, i lusim dhe bëjmë apel që mos të ndezin zjarë, me që zjarri shumë shpejt në derisa vijnë temperatura duke u rritur, shumë shpejt mund të delin nga kontroli dhe të shpërthejnë dhe një zjarë edhe më i madh, me që zjarri është një gëlltitës apo përbindësh që merr gjithçka me vete. Prandaj bëjmë apele deri tek qytetarët tanë që të jenë shumë të kujdesshëm si me ndezjen e zjarëve në natyrë apo në sipërfaqe të hapura, por edhe të jenë të kujdesshëm në shtëpitë e tyre, në objektet ku kryen biznese të ndryshme dhe me përdorimin e mjeteve që posedojnë qytetarët tanë në shtëpitë apo në ambistritë e tyre, këtu do të cekja me përdorimin e bomboleve të gazit, me që janë bërë këto bombolat e gazit të cilat janë të palicencuara, janë bërë si do të thoja si një bombë të kesh në shtëpi. Neve patëm një rast ku edhe humbëm një gjalosh të ri nga një shpërthim zjari në një ndërtesë këtu në Tetovë, ku nga shpërthimi zjarit edhe humbi jetën një gjaloshi 24 vjeçar. Mandej, duhet marrë shembul edhe e njëta që ndodhi edhe në Kumanovë, për fat të keqë, ku tash edhe shpre edhe ngushëllime edhe të gjithve, si dhe familjarve të tyre. Duhet të jemi të kujdesshëm, prandaj edhe jemi vazhdimësi duke u lutë dhe duke bërë apele deri tek qytetarët tanë, sa më të kujdesshëm të jenë edhe nga paraqitjet e zjarëve. Prandaj jemi ne për ata, për qytetarët tanë, le të thirrin çdo paraqitje të zjarrit numrin karakteristik që kemi ne 193 dhe shpejtësinë sa më të madhe dhe do shkojmë në vend ngjarje dhe ne jemi ata që do luftojmë me zjarrin dhe do e likuidojmë apo do lokalizojmë zjarrin.
Zotri Uka, faleminderit shumë për këtë intervist, faleminderit që ndave kohë dhe gjithë një jenë në dispozicion të medjave edhe sigurisht në dispozicion tanim, po edhe gjithë qytetarve duke rizikuar jetën tuaj për të shpëtuar jetën e dikujt tjetër. Ju dëshiroj shumë sukses në punën që po e bëni, tani edhe në luftën kundër COVID-19 dhe ju dëshiroj shumë shëndet. Shumë faleminderit, faleminderit për juve që ja që me... është një punë duke marrë informata nga neve, kështu që edhe bëni me të vërtet një punë të madhe, pasi që ju përmendët mjekët, policinë, zjarfikësat, unë do të thoja këtu edhe gazetarët hyjnë në këtë grup të njerëzve të cilët edhe rrezikojnë, po edhe bëni punë humane, fisnike, me prezencën tuaj në për institucione duke sensibilizuar çdo problem, tash problem akut, për momentin e kemi koronavirusin, prandaj ju dëshiroj edhe juve çdo të mirë, shëndet dhe një falemndrim të madh edhe deri tek gazetarët të cilët bëjnë punën në gjendit të jashtëzakonshme, punë jashtëzakonisht të mrekullueshme. Të dashur miq, ju faleminderit shumë për vëmendjen, faleminderit që qëndroni besnik televizionit e 21, ne do të takohemi sërish nesër në të njëjtin termin. Natën e mirë.